Kryeministri Edi Rama nuk i ka kursyer thirrjet e zërave të ndryshëm evropian për mbrojtjen e lumit Vjosa. I pranishëm në prezantimin e 3 ideve finaliste të konkursit ndërkombëtar të qendrës multifunksionale dhe stacioneve të informimit për parkun kombëtar të Vjosës, kreu ekzekutivi tha se qeveria e tij nuk pranon leksione morale nga evropianët, pasi sipas Ramës dhe ata kanë pasur lumenj të egër, por që i kanë zbutur rrugës për qëllime të caktuara. Leksionet morale për se si duhet sillemi me natyrën, qeveria jonë nuk i pranon dot. Aq më tepër në një botë ku ndotësit më të mëdhenj dhe urimet më të mëdha të rrezikut për mjedisin janë në një pjesë të madhe ata që bëjnë edhe moralin më insistus, si dhe ushtrojnë madje edhe presione të papranueshme. Ndërkohë kreu i qeverisë theksoi se nuk kanë asnjë kontinent të vjetër që të ketë një park kombëtar, duke u referuar Vjosës që përshkron gjithë trupin e vendit. Kemi dashur të jemi shumë sigurt që do të arrim të balancojmë nevojën për të mbrojtur dhe për të ripërtrir të teritorit të mahnitshëm me nevojën e njerëzve të këtij teritori për zhvillim ekonomik. Them përsëri tek ata që na bëjnë leksione morale dhe do të ishin prej lumtur që ta shihnin çdo pjesë të natyrës së Shqipërisë si një xhungël, të numëronin speciet, të numëronin llojet e bimësisë, pa numëruar njerëzit. Ramo në fund vlerësoi se qeveria është në fazën e rishikimit të zonave të mbrojtura, kjo si pasojë shumë kërkesave të ngritura nga kryetarët e bashkive, që duan nga njëra anë konservimin e natyrës, por që janë në presion të madh të zhvillimit ekonomik dhe social.